Letrat, mashtrimet, shpifjet e përditshme, e tashti ju kanë ardhë në ndim, edhe disa aleat të drejt për drejt, apo indirekt, të dukshëm dhe të padukshëm, që i ndimojnë me gënjeshtrat, me shpifjet dhe mashtrimet e tyre. Po për masakrën zgjedhore, dëgjoni se shton sot apo jo? Kur s'ka shqiptar, dhe gjithë faktori ndërkombëtar është vetëdijsuar për faktet që kanë qenë sy të gjithë shqiptarëve, të masakrës zgjedhore. Tani, ndokush që ka hesabet pambyllura me drejtësinë, kujton se mund t'i shpëtojë atyre duke mohuar masakrën zgjedhore e duke shpikur fabula për pazare që ndoshta veti kanë bërë pikrisht për t'i shpëtuar drejtësisë. Kjo është e vërteta. Këto janë të vërtetat e fundit të një politike që i ka lodhur njerëzit. I ka lodhur është pak madje. I ka shkatruar nga nervat. I ka dëshpëruar shumë prej tyre. I ka bërë të humbin besimin të vetë politikë bërja si instrument ndryshimi. Dhe kjo është ajo që duan, kjo pakicë njerëzish që vjen vërdallë. Shikoni se që ndodhi brenda shtëpisë tonë. Ashtu si që thashim, fillim, e gjitha gjoja filloi për arsye parimore, po paska qenë për hallin e një njeriu. Sali Berisha filloi një lëvizje të tërë, vetëm për hallin e ti personal. Dhe përfundoi, ashtu si që thash, ishte gati t'i vinte, a i bashkë me një grusht njerëzish, që për karrikën e tyre janë gati t'i avën zjarën shtëpisë tyre, e treguan se kjo nuk është një betejë as për demokracinë, as për demokratët, po për hallin personal të Sali Berishës, edhe për karriket e këtyre. Që jo sot, po dhe dje, edhe para 5 vjetësh, edhe para 10 vjetësh, edhe kur kemi qenë në pushtet, ishin gati t'i nxjerrin sy çdo demokratit ndershëm për karriket e tyre. Për pushtetin e tyre personal, të cilin gjithmonë e kanë ndërtuar mbi sakrificën e demokratëve të ndershëm, duke marrë, e duke menduar çat marrin, kur çdo demokrat i ndershëm mendon çfarë t'japi për këtë vend. Njerëzit e kanë kuptuar këtë. Nuk ka arsye tjetër pse jemi të gjithë bashkë sonte këtu. E do të vazhdojmë të jemi ditë për ditë, sepse njerëzit e kanë kuptuar. Pyetja që bënin njerëzit përpara, pse s'del dhe ti? Besoj e ka marrë përgjigjen. A mund t'i falja unë Edi Ramës kënaqësinë e një përplasje demokratëve me demokratët, si ajo që u përpoq të bënte Sali Berisha me ata pak njerëz që për karrikën e tyre janë gati djegin Shqipërinë me datë 8 janar? A mund t'ja lejoja vetes time, në rrath parë, që ky që mnjifni, se qunin e lagjës tuj, edukatës time familjare, sensit tim si demokrat, që në momentin e parë kur ka lidhë kjo parti, e jo më pastaj përgjësis që më keni ngarkuar si kryetari partijës demokratike, që t'i veja demokratët kundër njëri tjetrit? Jo, a kam thënë në fillim, kush më ka pytur, jo, nuk e bëj. Lere, të shfry, e di që është plot me mlef, me zemrim, me gënjeshtra, por e keqja do ta bëj ciklin e vet, si çdo viroz. Do ketë dhe koston e vet, si çdo viroz. Po nuk luftohet duke i vënë demokratët përballë njëri tjetrit. Dhe kjo është arsye, besoj e kuptoni shumë mirë. 8 janari ju ka hapur sy të gjithëve, se pse ka marrë atë vendim dhe pse ai ishte vendimi i drejtë. Dhe kjo është një nga arsye më shumë se pse